Përshëndetje shikues të mirë. Sot e kam vendosur përgatit një supë me kemize. Eshte shëndetshme, eshte mirë. Përbërësit I kemi këtu 2 lule lakun, brokuli, 1 qep, 2 patate, I kom pastru krejt, 1 kungullesh, 1 sharkarep dhe 2 copa porre. Këto I bëjmë gati edhe 2 për supë, këto 2 vjetat supës. Bismillah, ja nisim, e pregadisim kepën, e ngrim. Edhe me mikser I zimi. Ngrimit sopa të ina. Frujmi. Të gjerën edhe I qesim I qepët. Gjesim krejt kepën, të kapërdisim mirë. Dhe shumë të pregadis hajët e mija. Kepën e kom qitë këtu. Shumë temperaturë të mëdhe. Marri lukën. Vaj, afërsisht 50 ml I qitëm, që bollë ka ma shumë së të duhet, edhe ta fërkojmë kepën dhe pregadisim tomatet, këtu patatet, ja qesmi supës, supë me kemize, shumë e mirë është. Dhe grimi porret, sa për aromi. Grimi kadar. Dalim pak rrëtër, qesim porret. Ti kemi qitë, zbutim pak, qesim, dy patate këtu I qesim, bashku krejt, I kapërdisim, dhe presim mirë, karot, së bashku dhe do t'i ngrim. Qesmi krejt së bashku. Edhe 1 kungulleshe. Presim kungulleshen. E bëjmë shpeqe për 20 minuta. Qesmi afërsisht pak kry. Shqyrë sa dhe të duhet. Qesim pak brokuli. Kjo është vitaminë mirë, shumë. Lot shije është supa. 300 ml ujë.
Edhe 200 këtu. E I vlojna, taman, qesim. Pak hudër, një thelbi hudër. E kom ngri për aromë. Supa ka marrë vaj, edhe do të zihet që një 15 ose 20 minuta ja ndalim pak rrymën. Ndalim strujën. Do ta bojna me blender e ta blinda me blender. Supa është shumë e mirë. Të qesim majonesin. Pak majonez, sa më jadhu një aromë. Ndalim shpëredin. Tash e kemi supën gati. Krem. Shumë e mirë është kjo, qesim pak supës. Qesim pak biber të zi. Supë e shijshme. Supë e trash, tamam, ju do si doni. E boni ma të hollë, e qëtni ujë ma shumë. Qesim në pijat. Supa është për 7-8 persona, na boftë mirë. Ju faleminderit për darka aq. Na boftë mirë, juve ju përshëndes, ju faleminderoj. Natën e mirë, se për darkë ku pregadit supë të shijshme të mirë shumë. Na boftë mirë, ju faleminderoj. Supë e shëndetshme. Bismillah, e kom këthi bukën të në tavolinë. Dhe na boftë mirë. Shumë e mirë. Natën e mirë. Na boftë mirë, ju faleminderoj juve të gjithve.